soapte, tăca soapte. Bobună noapte, mă, draftă, dragi, draftă, apă-l cea proști! Ia, vreau, nu mai vă asion, păi mai vogăl, pân goce-o shpirët, hojnë. Me po mi kam du kuj, kujtov mi në sako më gjithë. Ka dhije feni, je marë për qenë të ti. Uaj, zëti shpis! O, bre! Zëti ta mo, më zë lorë! O, zëti ta fesë qofët, e ta mërë i monim. E pse? Shpejtë ne me në të laut dhe që e ratit me ne pru këtu atë batil. Ha, më së prek. Po ka dalë dhe po. Më së prek. Kom zi qofën të embre. A me 2 lira. Jo, që se qitë për qita ulet. Haj, gjo, që ka për, e ca që ka dole, haj. Të kek pa shasërëtën të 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 Po, a shkojnë kështu mërë vlovë jam? Po, qysh, bre vlovë? Ha? Qysh? Po, qysh? Une me punu të na punë, po. Uar je, po mërë mëronë, një qinë e lkura mërë mëronë, a pishetin na për të pone, mundja unë si zëtë mirë, ngrihi ma mirë. Hajde. Jo, hajde jo, po qashtu, ha? Po, qysh, bre, qashtu, ha? Nadi qa ta ki? Nali komune ki. Jo, rrist. Jo, s'po rri, as në dame t'ja bo. Ani shka u bon, qa po për te? Qa po për te? Jo s'po për ta s'kurgje, po s'ka treqin ki qa... Ani qa po për te? Po po për ta s'për pik të në qefin! Tu doksi, une ku mbon se fo pesën, ne për të pone, kanë gjitha, dorsma, ndekën, vodën, atu, këtu... Më s'mahen mu, për të pa? Pesu ati, si që kujna në shpi, jeshe t'i bila, mo, trupi jem, nuk u shku, as të pone, as të kanë gjitha, as kun... Mu, me! Që t'u atesha, që ka i kitë punës, i më milon, mu, une kam e të mojë, që duhe e ti të derë birë grahit. E që valohë i pa që mru me ti pësëvët e pësëvët e pësëvët. Me që mu me e ro, pishpan nuk ka. E, mirë dhe shkena me e ro, u bon, hypë kërë, hypë! Qënë që t'lio, po e rëndë? Aj! Ku pe qënë që t'lio, bre? Qënë që po t'lëmë? Me po mi ka vëzhu kuj, kujtov mirë që ako më të gjithë. Ja, ja. A morë dhe? Ja, po. Ja, ja. Jetë bojo ta? Ja, ja. Bojo? Vi belloho e zhivu të pe. Të ngot jetë. Të ngot jetë. A je buri furë si je. Qe valo? Po e mirë je, mirë po ka përcim. Sërë t'i rëndë se nuk po kom fort vakë. Edhe me bullafe me ne, veç promi ku morë për tronki, dikti e nejtë qituj ku morë. Kuj nejtë i arë lopën? Jo, bësë mërë që më ka vjetë lopën dikush. A më s'ma poa, a trupoj që grina. Besa, une me rajtë zdi. Une shullë shë vlovë jam. Prom, një une që sajtë ka ka përcyje. Po? Edhe, pasha zote, i shkon si me të shpejt të jengri, atin. Po? Qështë të që ti farë sa koki, qështë të poshtë. U shku qështë në qiton që knej. A u kone jote, asë u kone nuk di. Sërë e rëndë, unë përshkaj pi lypi të aj, lupën veç. Po, buni se gjitha të aj, unë pëjtej e lypi lupën. Pse më për me e? Se po. E, më e beloja zotit. Ah, beloja zi, beloja zi. A, tol, bre? A, vlo, bre, shkam pa kone. Jumë ronë bele pa evro kërkon, ej. Po, pse, bre, vlo? Po, vlo, ve jam të ullë e sërë një unë i kësh hupi lupë. Edhe për në veta i mu tha e pe lupën ti e dhe që jënë ty i bëndime rajt. Jo. Edhe i ka dzova, thash valohë, jo shku qa nejt e posht, a i më ka thonë që se gjojnë lupën, kom e lipë të ti. Aaaa, to, lo, bre, të ku më thonë, vesh, nese, qëre tofë. Ne na ka hupë zgjela, zgjela s'ka me i bon. Se për ata, 5 pore më si jetë. E qysh me ja bon, lo, që janë njeri vje. E qysh, për qëfar lupë e thaj. A
Ai lupa, na se bom lasë për lupa, vesh, lupa. Po i ka lasë me apre, vloj. Ai më thosht t'i gjure. O, vloj, leja të fjallë t'i gjithi, po të punë njërë. A në mërë se t'i asat herë su lyshe, as tash as hiq, as t'i pipen mensi. Po nadu nga di herë. Anglatisu. O, jo më anglatisu. Anglatisu, merë vesh. O, pu, veç, fol, fol, lovja, fol. Gjure, kur t'i vjen aj. Po, qka me i thonë? Et vit. Po. Për lupë. Unë i tham, ja ti, thu, qëfare u konë ljupa? Po. A i thët, pibaj me qelem, thët e larme. Po. E ti, apo t'i jezër me i thonë e zezër. Bili më në thu, ndrë, këto konë për dhejtë. E dhe morë konë puna. Që pasha rizene zëtë? Pa i t'konë për thë, vëllo, po ti pasha zëtë me menë, vëllo, nuk je. Hajtë, pa dredhi. Mora nuk ka dredhi, mora, po t'i vjo. Kje dy jes ko pa dredhi. Hajt. Oj, zëti shpis. Oj, zëti shpis. Oj, hajt, bete. Dil burde e qikon, dil. Osh gjaldën. Është bëllën. A je bërë i fërësi, Allah rasë, Allah si je ku je. Temi një sushi e t'i shumë. Hajde, hajde. Ja t'i bërë pakon kuë, po i e rra. A më shtaj vlovi e t'i vugli këtë. Po, bre vlo, pse? Po ta pak punë se më ka humpi ljope për trogë e morë prom dhe këtu. E i thash ati vlovë tënë, se e kishë poqë. Thash kuë si nuk e gjojnë të e nga rroni që t'i ljupi l as lëp t'i be këtu s'ki. Qërë e roni jeme në denje i këtu. Po, ta fa. Po, hajo. Po, ta fin. Po, qëka u bo, bre vlo? Hajde, dil vlo, dhe qika, hajde. Që e bre, që e qka? A je si je? Po, je si je. Që mirë, si je t'jera? A je shme si je? Po, mirë jeme në hëmë të zhjoti. A mujta, a po vjehi mrena? Jo, t'i ben po këm kuë me orë. Jo, ta fa, s'pa po, ne. Për qa far punë e Par lupë, vlo? Pas ka zate, ty, pas ka vete, e peni njëri me lupë. A po qështu? Qashtu, vlo, vlo, qashtu. Zaj, bre, do, s'far lupë e vkon ajo? Lupë e jam e vkon, jero, në jam e larme. E larme? Lupë ku ka ku e larme. O, vlo? S'far lupë e kjo poti? O, vlo, vë jam, qëre, une kur kum ka përqy ullës. Ha? Aj, dështi... Qitë ti mu që atyru? Në ka dole, bre, vlo. Ka dole. Mërvesh. Une lupën e kumë po se me të rajtë zdi, vlo ti e din që me rajtë zdi. Veq eshe dhe bila zi si futa lupa e shkonë dhe pesh larti, bili me hesape që bëllic më s'ka këto. Po, po, zi s'ka, po. Pishe? Hajt ditën e mirë. Hale. Hajt të la marë këtu. La marë këtu. E zërë. Hajt, nga zborë dhe ftyrën, loja, posh, hojrin, kapi, kapi se posha zëtën ti që tu e hinë deshi se unë e moqit punë ti me prek punë me duar kur mo. Jec. Nga pëskove me ftyrë. Hajde, hajde, hop, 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 h
kerleku, popit, le. Ajde, ajde. Edhë për bolë, edhë për bolë. Ajde. Tupuleci. Ajde. Hajde. Haj kukuhaj. Po qka u bu bre që i tanuave me kojshi i me krejti të... Qka kije, cët kije? Jetë tënë! Jënë cofa? Haj me pas të ofë para vëlaj ishë nahe! Po? I kanë morë! Kitë tënë! Larojnë e palujnë! Larojnë e palujnë! O pasha kryta asaj nane, po krejt kitë ne pas ka mordi. Haj, më zëmë, jo keç hajnë. Qyre! Qa me këshyra, vëllo? Drogin me këshyra, pështë... Qa me këmi drogua, ta kje aty në hup! A ne dhe më zbërtit, qa pa bërtit? Qyre, qa pa bërtit? Hajde shkuj në maskin. Qa me se hatu në të të thira, ti mbrana. Po hani une që muj me të bu beqe, vëllo, që i muj dhe të qelë dere në ohën që akum. Hajde shkujna, mas... Ski ku shkan heqaj, që ato me kohë ti i ban mujngaj. S'mujngaj për kje të mi, s'mujngaj, ha? O, vlo, hajde unë që me bojna kitë farpune me shtetë, se nuk kanë anë kje. Dhe bo... Ha? Me shlis! Edhe në ven kena mja që nuk... Ha, mës t'u kol të ashtë, ti t'a lush, vlo, bre... A unë që më qitu? Pa qitu, bre, vlo, qitu pa unë që. A thë kush i murë, majë? Tofa, janisëm. Janisëm, vlove. Ta filë, vlo. Fëllë, vlo. Qaj si ka morë kjetë tënë, në gomirë. Ajë duhet me konë kogja i zëti, bili dhe hunën e modhëm i posë. Mërën kovë që shpëthu e ti, që duhet me konë adin i zëti. Edhe hunë madha, di. Po. Eshe dhe bila, le shkuj që duhet me konë. E gjitha to vlo, në koft i madhe zoti që shpëtha mune, hunën e madhe, e që shpëthu ti leshkuq, eshe di bila, emnin syle. Syla! Syla pasha zotën. Syla? Syla i ka marrë. Hajde quha me shkujmi, më në rend të syla? Në rend, veç qërë vlo. Ha, vlo. Ti gjatë në zetje, kur shkuj në amonit koft, ja po fulli unë, ja folti. Ja, për atje më se ki dertë. Atje ti e maj modhe, ti ki me full. Që ta të du më përveshme. Mas ma bërë shpirtin edhe ti, jo u konë qishtu, jo kanë ka përcu që atje, jo në konë që kënej, por... Shull, shëp, sarnisht e strupi kalëzë, syl, he, që ti kitë, kitë ti na i ke morë, na punën e këna botë e shlisa dhe u shfas aja punë. Ani, vëzë. A shkujmë? Shkujmë.
Ale, ciu. Haide tot. Ce? Nu, cursă, nu le pe... N-ai ceana, n-ai hei. Mure? Haide tot, lo, haide. Pe thirë ti, a pe thirë unë? Pe thirë unë? Ia va, lo, e pe thirë ti. Edhe pe thirë një anë. Qysh bre vla, dytë një thirë edhe ti edhe unë, pa po të më ne morë ftyrën, a? Po bre, ftyrën, a? A i na i morë kitë, e nuk ju morë ftyra, e na pse të rosëm dytë, për na merë ka ftyra, a? A ti qka? Thirë ti. Pse, unë? Pse i e maj modhi? Që pse? Thirë, thirë. A, në dhe që ti thirë. O, syndo! O, vla. Qau bon, bre. A, morë vesh me thirë, unë. Pa, në nëmi zisë bon që e thira. Hajtë thirë ti! E pse une me thirë? Se je maj malë, se unë? Ja, vreh, në maj malë, si unë, për e maj vogël, për në guë që është thirët. Hojni. Asylë! Asylë! E, hajtë bërë! Ja, me orë, nuk po kem nga vesh, dilë të që tu, dilë! Hajtë i mbrana, bërë! Ajni burra sini. Ajni burra sini. Ajni mirë. Ajde hi mrena. Ja nuk po kena mrena. Ja. Mrena si ke mrena dhe qka zhej vlo. Kena i farder ti si. Ha hajni kur. Pon? Ne na kan hub do kje. E jena orë. O ka zhej sarnishe si shko bina i kim zlovja. Se për kjo vlo? Kitun. Se të kjo ta kitun. Qa bo me ata ki? Gjushma qka bo me ata ki? Qa bo me ata ki kitun. Leroj edhe baloj me brina rëm që ka qe. Që i ki morë ti, Belival Havet prom. Ku është i ka morë ata? Ti. Kur? Ku është tha ju këtë? Qërë, më na thosë, na ka thonë për kush? Ku është prunë ju? Ka tali bre vlo, dreqi pe hongërë, më se dosë, atje hajtë, atë dreqi e hongë. Na kitë punë e kina bo me shlisë. Kina ko nohërë, kjetës janë. E shëti bila nuk i qite kjetë me dhe grille t'u ka dhja me shku puhe. Kitë synë, shka beri kitë se me shlisë e këna bo kitë punë. Kitë shpar hama me shlisë i vrej. E ku shëpruni ju këtë? O Belival ha kur t'i bojna na me shlisë ja qiluajna në vend. Ja qiluajna? Po që besa. Jo që t'as me shlisë. Ej, ej! Mare, mare! Që kitë avlo! Qa? Qa jetë? Ja rra kitë me t'i punë shtas. Që besa? Ja që bajo? Ej, valla! Ha, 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 ha
شيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم مالك هيدا هيدا سفورن تيبن كونسان بيتونه الله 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 شفاي ويس وي بور الله اما سبوت سيلن اكا برتمي بان كيتش سايت سفورن يتقول نيوني وكوبا لاي تياتري لاي افيو با افولتي يبر با با بيتي فولتي Jo bre ti fule? Jo bre pasha. Ha? Fule, ome! Zë ka dis pse në orë. Ka dhe lovë janë, po. Ka dhe... Masi banëm iftar me këtë lovë,
Nëse ram me fnete, qumë së fyrë, kur shkojnë nahër, ka ti kjetë nuk jam. Edhe me këtë vlohën unë që me banë në këtë punë me shlisë. O, vlohë, ka dzaj ka disë shullë shëpë, sarni ishte s'kitë syllën e ka morë dhe pikë. Nëse dhe tu i kalëzu, pre vlohën. Po tu i kalëzu, po ti dhe ti kalëzësh e ne fatë barë dhe pensit, bon. Ka dhja... O, dost. Unë nuk jam i shurë. Unë e për ty... Nuk për di, në ashtë asje e shurë, dhe që kjo lovi jam, adin? Ama kjo hegjë bresnin, fa e bërti. Po ti a jetu në kalzu mua, jetu i kalzu vlautan. Pa jam të kalzu edhe pa të kalzaj ty edhe ati, pëse ka ti a bo nomi malat. Edhe më nuk jam të e di cili vetëmi për ju. Po vlau, ka di, unë jam këtu si vetëma e ti vlau shuvi tash. Kalzaj, veç kalzaj tre, kalzaj. Nëse banëm këtë punë, ka di me shlisë. E na kur të pojnë na meshtlis, na ja qëllojnë. Po valohet. Ma si e pa në meshtlis, ka di, e qëllojnë si syla i ka morë kjetë. Edhe kem të syla, edhe kam zëjtë. Edhe kem të syla. Syla s'pje e kjetë. Po të pa një kaltu jam, kem të syla. Syla tha unë nuk e lo kjetë. Si e? Bini, këtë vlonë tem, e shëtë i bilet dësë, për pak si se ka bo pestin. Valohet, mërë, nuk o dasht me shkutësh. Për ki të njësë dasht ka di me shkua? Ku dosht me shkuje? Sa hisi nuk u dosht, qashtu a ka di? Qashtu a ka di? Nëse na erdhëm të ti, me shlisë kena bo, qiluja kena kush i ka mor, tashtu ti u met, me na kaldru qka me bo? Apo më kaldzani ju, qysh e bani me shlisë qatë punë? Edhe që ja u qiloni punë? Kaldzaj bo me. Na atë punë bojna me shlisë, unë që me këtë vlonë, thujna me shlisë, edhe dhina krejt problemin për qka ashtë fjallë. Edhe ja qilujna krejt. Për me ditune. A ja kini qiluje. Për kone, stoj? Për pun të kive. Po që ishtë ja këna qiluje, kati? Në mu ishi me dit, në qatë dalat, qka ka? E shëti bila, edhe syla ki të shkoqarët me jamë. A e bonë? E bonë, ta. Meshlis. Meshlis. Qërë vëllo, në të dalap, ka dhja ka shti diqka si ashtë sen me shpirët. E në kur, që shpëthu e ti adin, që që aty në dalap ka dhja ka një sen me shpirët, e beli valhave kryt si shordët me pozë. Qërë vëllove njëm, në këfë qashtu që shpo tham une, sen me shpirët, edhe qashtu që shpo thuti, krytë si shorë, në dalap ka di e ka shti një pull. Pull! A është pulla ka di? A o pulla. Shëtë dë bila ja kini qëllume. Por që është jo, ka di në kretë ja qëllume në vëllove. Ka di, që dhe dalap? O Mustafa, Mustafa! O, Mustafë, mëre! Te kje, zëtëni? Qile ka dole të lorë? Ajo, këna që nuk të di! Ka që ka shanë, zëtë! Eleqme, eleqme! E, mirë, bo! Jo, nërë, të kodojnë, të kodojnë. Masë ja që i lukë që saj punë. Ka në kati? Në mu ishi edhe punën të me ma plicënë. Punën tonë? Qërë kati, na punën tonë e plicënëna, veç dhe iftari ka përcysh. Na as iftarë bonë nuk kena, edhe... Pej shpije dhe i ka 5 sahat ullë i këna ullë i këna ullë i këna ullë. Bork i thotë të ka di, bork i thotë. E mështë të bila, kurë ullë. Elhamdurillah, buk ka qillu e balë. Po, Mustaf, bilja u ka i ka fshat buk. Ha, mirë. Hani ka. Hani zërë të qështë. Hani ka parë buk. Hani.
dorë. Që kësë milion e thema buhen me. Gërdo, e bon me kjesë punën e kandisa që saj buke e kretë. Habuk farë me klisë, habuk një e barkin, habuk, habuk. Gërdo. Habuk. Edhe punë e kandisë, edhe punë e kjeve kretë do t'mi bon, me shtje se nuk po dje që shpër atë e punë. Mu shë barkin një hetë, a... Po vlorë. Me shtjesë, me shtjesë. Që dhe do? Që saj buke, po e vika era vërë. E mërë do. Në kohë që shpëthuaj ti, që bukës për e era vërë, e shë të bila edhe mishit era që nuk a i vje. Në kohë që shpëthuaj mëne, do. Bukës era vërë, edhe mishit që shpëthuaj ti, era qen, ka dhja, kopil. Kopil! Kopil! Aj! Shja po kopil! Po krejt! Po shuj bre vlo, ka dhani. Po pse mara shuj? Aj, dhe bre dhira. Oh, aj, dhe bre dhira. Po që shjeti? Qe? Mirë, a hangën për ka ka mësafir? A, që që hangën? Hangërën për ala me të që ishim bërë në taj. E marë pak, se a pasi të harve në më në përë. A, ke kushtë? Këndër grotës. E marinon me t'kaldu punë e... Këndë farë mësaferve që t'asht në lamejaq. Banë me heso ku pas kanë hupë dëki. Erdhen që aty thamë, na e di në tha kush në i ka morë. Ku pe di një bre jo, tha na tha veç e bojnë në mesgjës. Edhe i kena zeta kjetë. E për me i provu, ne, apo ja që lojt, i thash të alushit, me rështin e një knusë që aty ndala, e ja përbën i thash, më ishi me di që akon që ndala, është e të bila dhe kjetë, kom ja u zitë. Kur ja nesën njoni, i e kryt si shorë, njoni i e ka shpirë, gjithë kohë, tha që dhe ka ti ndala, për nëse pula të ndala. E shëtë dhe bilaja që lumë, po, ju thash, mu ishim me ma pleqë në ode punën temë, o patë bon si marat një qyshë. Masi hanëm në bukë, unë dojla të dhera për i ngaj. Një unë i pëthët, e era për i vje bukës vërë. Tjetëri pëthët, mi ishi të era qenë. E me më kalëzu për që të. Stane, qësh mundet me kona e pun, bukës me jarë e ragorë. Ajli kërë brebirë. Pa i valoj brebirë me t'ka dzu drejtë, boba jetë ka posë marakë. Me ndzo tukën, tukë e me sapë, ka ndzo dhe vend vyrë qëtë. Po, minjere, që shubon që minjëshit pëthojnë e era për vjen qanë? Hajli kërë, bre, birë. A, kjo ja? Ha, bre, birë. Qaj kinti që pa thëmë prej, po? I pa cëjf në alma. A? E? E patëm shtime thithë nërkude, e me sa përqata paskata.
Edhe kjo ja mund bërë. Mirë bëllë, që të dy janë mirë bëllë, që ty në ty bejo pas kanë qilue. Vecë edhe një punë më thanë bërënëm. Hajde, hajde kjo bërë. Qysh u bërë e punë që thanë, ka di Jakopel. Kjo të largë meç bërë bërë se kje punë. Jo, largë meç, nënë bu, bërë si trupë e kalëzë, se është edhe bila, jak i me kalëzu, jak krytë të gjelati ka me shku. Ja, bre, birë, së është kje? Ja, po, falë që shukonë. Edhen, kërë pa shku babajet o shtarë. Po? O pa të shku në Hermenja keq, e me sa për qarta paska. E mora vesh, me ditë mirë, se përshkoj se i lashë në uda ta faralametër. Ka pëta mërmenja puna kive, puna sylse. A din na përqata e na orë, ka di. Puna kive, mirë bëllë. Qysh bre mirë bëllë? Mirë bëllë kitë me ka vjetë, ti përthu mirë, ka di? Jo që jam ka vjetë kitë mirë bëllë. Ka da një të sërtu. A, që e vëllove në që ti pak? Po, vëllove. Që atin ka di, kjo është i zëtishtisë. Po, pesha. Eshe di bila ka di ka jeda orë, seri me t'kaldzu. Ma mirë që ku t'ku edhe t'alushi kjo dhove. Jena nalë të vërët kjo ati hadet një se lavate një aseja nisi dëme që ati të vërët veç kur një zonë pe i vërën ka di. A që fare jenë konkit. Ka di, me të vërdet që shtu konkit. Eshe di bila konkit beteja. Edhe po plesinaj që t'mund t'hejlo. Na kretja cilujmë, po puna e... Veç halit që... Po dhe la kati që... Edhe puna e jem heq për paq nuk po dalë. E, që shkem të thonë, për ki? Po, për ki, ka tia, dirë. Syla ki duhet një avon. Te ki ndorë, e që mirë të jëtë, të nasenët. O, Mustafa! Mustafo! Pekë e zëtëmi. Një gjanar në të bëngat gati. Edhe në të napret, krysa kake. E... Zëtëni? O zëtëni? Paj na për zëtëni kur që s'ke na bëngë. Na e na orë punë, ka zëjo vlo. Jo për juve. Po për atë thi. Në dhe që beza s'ka qare, pa jo këthi që ta ki. Na e këna dit, ka dit që a i kit me këthy, po se bërë, për që ata e në orë të ti. Që nuk e rrë. Jëzhek, po është di bila, po du me kupë. A, bre, që këtë dhja... Përza polimi malësht. Nëzëtësia mollë ka di, thunë që ka me roshi. E që apo jo mërmenja, ka i bjena i batin. Talj, po e taljësht. A, bre. A hunë gjëmë prevlove janë qitu, e presu mështë të mënujna ka di që, ka di janë mise i vëllohi zhek për i vje. Ajë kuftë syla, qaj që... Qa për të mërmenje ti? Qa për mërmenje dhe shokë e këmë ngu këtë vlo, kur vijë dhe vlo? O vlo në gëmë që si hëllë, se në kuftë syla... Ani për vlo, ani ti e ma vjetër, ani. Po në kuftë qaj syla që e në gjëhune, a ja vjetë që saj ullës që të prunit, ka është djerëgët që saj? Ja se vjetë që saj, se une 100 herë e këmë asi, edhe veç ka di.
Vallohi e zeto, zëra me sfajit. Ja, ja, për ata më s'ki gojle. Paj. Për ata më s'ma t'u bëma. Ani, de, ani. Ani vet, në talë. A u qaj sënja? Cili? Kadi, kadi a feni? Pasha kryte në me. Që qërë sënja? Që sënja? Shpejt, ne me në të laot dhe të qeratit me ne pru këtu atë batil. Shpejt! Me një herë, e fendi. Do me batil të kru ka mërë kjo farsile. E mërë kati. Që? Jo pasha zëtën, ta pëmdo këtë nuk arani me sfajit. Ha? Elzaj? Vënë zap batilin! Vënë zap! Ashtu! Elzaj! Ha? Bëne zap, pire! E kartu, Allaha, e kartu! Pire! Ka dal dhe pëm qarra në... Jo, ka dike! Ani, që hajtë po ti... Që, ka dike, qërë! Rëzu! Rëzu! E pa rëzër të e buni zanë! E o Allah! Bire! E ziti, ha? Lëdhe të pësuzën! Rëni gati edhe ju! Ha? Rëni gati! O, ti shma ta bijem në hitë ato! Gjerdu, lëdhe! Lidhe! Ha, që ka fjeti të ku, ka ma dha manjara biljallin mi. Atë ka pas tonë që kë lovë jam që ka me të shti dy kontë një apun! Që u ka dalë? Që! Përfuat! Dalë bre, ka dalë! Kadi! Iko! Dalë se e ndona më su për hajvarë, ka dalë! Se ke? E theni? E ke! O pasha zote, Miko! Kju! Të shti më shukhënë, të shti më shukhënë. Va, talush! Kabe, këpë! Va, talush! Talush! Va, paja, që akum gjithë! Va, qa, bre? Va, gutu, bre, gutu! Ka dole, vlobre, ka dole! Aji, ka dole, gutu, vlobre! Va, vlobre! Zate pa lobë së loshtë! E që këmë pobre! O, gutu! O, gutu me po! O, gutu vlovë jakë! O, poja kata në! Gutu vlovë jakë! Gutu! Ka dole! Ka drejtë që në vunë, gutu me po që akum gjithë! Pa, ke zekë qështë! Qëfar kështë mërë, ti që të shte syllë andurë? Ja ma kjeti ke gjithë në shta! Vallohi! Hadë të shkallëzëj, qëre? Qa? Qëri vlovë janë, qëri. U, zërti të fejtë qofët, e të mërë i molin. E pëse? Pa i kishe për kjepër vlovën, që vanë mullë të pushtë. Vlovë, unë e qështë s'ke qa për kurë. O, zërti qofën të fejtë, o, zërti qofën të fejtë. Në se vallohi, pa ta qi qofën, ta qesë në vendë, bre? Kik, më së prekë! Pua? Pua! Hajde për shpijet! Hajde dhe mërë t'kut! Edhe unë t'ybe një lypa muna përmanë! Poja to! Poja! Qa u bollo? Poja qitu, poja to!
A vetë jem jetë pa dohona. Ja, to, stash du me ta qitë une. Kipi gjetë me hajtë. E, mërë vlovë jem. To vlovëre. Duhe na... Mi bo një punë. Ha, hajliko. Filli për mujna mi gjitë komen në qafë. Komen në qafë? Po, po lidhëm me të kushtë me ka 2 lira të kuqe. A mi jep lirat? Vallaj, në venë, si mu në qëtë. E shë të bila ka shumë lirat? E, ka shumë lirat. Dhe që të ti herë mas parit që ti? Unë në venë që tash mi qitë. Ti, ti me qitë? Po, që? Je bo kërqele e kështë... E, qyre, qyre. Oh, mas qafë. Qëti. O, bismillah. Ah, që? Që? Po, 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 zotem. Po, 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 qyre. Ti me qitë. E unë e mas me qitë. Në unë e bërë. Ka dalë dhe mësëm këqyr? Hajde që hajtë, hajtë ula, hajtë. Ja, këqyrëm, këqyrëm, hajtë, këqyrëm. Hep! A! O, nuk në jam. O, kuku e theva pasha zëve. A? O, fa. Jo, tof. O, nëndë. Tof, bre. O, kuku. O, a! Mësë prek. Për nalë tof, ka dalë. A, mësë prek. Mësë prek. Për ka dalë dhe tof. Mësë prek. O, o. Mësë prek. A me 2 lira. Jo, ti se qitë për qita unet. E theva? Po që e të kam faju në zekë. Besa 2 lira. Jo, ki 2 lira, jo. Po të rekomen, ati me qitë 2 lira mu fërë. Pasha zote, kur do shkojmë të kadia vesë më në unë jam. A, më se prek, më se prek, më se prek. Shkojmë të kadia. O, fa në unë. Ke, që shkojmë të kadia, që? O, në unë bre. Ka talë tonë, ka talë. Ah, ku ma jam, bre. Ah, që u tofë. O, nëmë. O, ka talë. Që u tofë, se dhe që kem përky. O, ju su përky, bre, po u fri, bre. Tofë, nëmë. O, të tilë qatë, ah, ku ku me sa përkë. O, të tilë qiknej, bre. O, në tjetër e nëmë, dilë. O, mësë më dilë pekësa konë me shmuse. Qëtë, qëtë, qëtë. O, ta po shërën, bre. Ah, nëmë, bre. Ah, bre, nëmë. O, po të vëmë rotë lirë. O, më ke... O, keshë, keshë, se në këmë që gjotë. I ti pagu lirat e kuqe. A, më se prek. Lirë krejti që sojnë. O, në, o, në, o, në, po të vëmë rotë. O, o, o. Selam aleikum, kazi. Aleikum, selam, rahmetullah. Onë, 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 Kadoni, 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 me konë temën që këj ma ka bo. Mare kjoj që ta ka bo, unë nuk e di, po... O, kem hunës në Livalë, o ka di, po t'ka dzej shurë qëtë. Kem hunës në Livalë, kjo, po në thirë mu paja që konë shkova, a qëre, a cëllët e qesë më komen në qofa ka 2 lira shurë qëtë mu, dhe kem dekem ka di t'y dhe mi konë t'i lja, mi konë t'i lja, kjo e qiti, po unë bre ka di ty më nuk me qit. A e kum thuj, a e kum përky. Nisë gjatë e dinve, zlim të në qirë kom. E pse po kjeshe shka di? Shë të bilna për gazo. E, pa, këqë një kalanicët. Ka di. C
Se dhe t'na bim, mi avon lirat shoqit. Shedi Bila. Hesu pon, Allah, së do. Qka s'ka, qka s'ka? Ka diri im sheft, ka ti. Qy im sheft? Jas, qëni? Jo, muni më qënë. Se bëllë shumë plesnojve që sa punësh, hala nuk kumë plesnojve. Ka di i nga dhe... Gjallë se shumë... Hajdi një lejestra ka dalë. Lejestra? Qërë ka di se nga qëtë farë punë... Unë e fajë nuk ju kam. Hajdi një ka dalë. Mo ne më për një. Ne moj, ne moj ka. Ka dole. Pëska taksirati, që zhvjen capit e kasapit. Selam aleikum, kadi e thëni. Aleikum, selam e rahmetullah. Hajde unë. Qëfarë mire të ka? Kadi e feni i e marë për qenë të ti. Për qenë? Për qenë temin, kadi. Po? Ku posë marak shumë një qenë. Pos më rakë shumë një qenë, e një qenë i kojshis, u zgirë e ordu hi në bërë temin. E në rëkë dhe qenën tema ka mytë. Kush e ka mytë? Qenë i kojshis. Po? E ka mytë qenën. Po? E ajë kojshia nuk më përgjegjet. Më kalla njëtë. E tash, qka po lypi? Une po lypi ka di mu më përgjesh kojshia në kumi vrawaj. Qërë me dasht? Me qitë pushk për që anuva. Se kudra e rënan klyshina. E munësh po ka di po... Munësh. Po ka di po... Në regullë, krejt, ka lanica o mirë. Se eshe di bila drejt me t'kallzue. Për qenë, as nuk ka drejtësi as plisni. Qukë ka dole. Hajtë. Kjetër herë, lidhe qenë i mamë. Mare tana që kjo që tha këmë thuj, kamën, të mënu me qitë kamën qafë. Dreqi e qoj komën e vetë njeri me kohë për qitë qohë. Qështë dreqja, qa. Qështë më ka bon vaki jasë, zdi njeri jasë. Qështë dreqi e ka qitë tasë, qka dreqi. O, Mustaf! Hajde, hen, kusha? Selam aleikum, kadi. Aleikum, selam. Që ka mirat gjithë, kadi.
ty je a... Kadi? A... Ska u bo me që t'komen tem, Kadi, bre? Ty je a... Kadi? Ska u bo me që t'komen tem, Kadi? Zhuj se kom zi qafen tem, bre. Ty zëti qafen ta theft që njeri shërën jam shë. O, jezit, bre! O, Mustaf! Am që ti jasht, bre, a zot, ti qofen jam thift. E, kje fëndi? A që ti jasht, bre! Hale, bo, hale, i. A që ti jasht, bre!